Prokurori e ka kërkuar dënimin me 5 vite burg për ishtë gjyqtare në krujës në kelej da ogja dhe nësa jo shpallet fajtore, do të vuaj 3 vite 6 muaj burg pasi procesin da i saj është zhvilluar me gjykim të shkurtuar. Për avokatin Aldo Tabaku që dyshojt se kishtë e rolin e sekserit, Prokuroria e kërkoj gjykatës dënimin me 4 vite burg. 3 vite e që liria u kërkua për krye sekretare në gjykatës e krujës, Emanuela Malkuqi. Të trekta persona akuzohen se kanë gritu një skem korruptive në gjykatën e krujës, që në këmbim të shumave që varionin ga 6.000 dhe një 12.000 euro, favorizonin ose lironin të dënuar. Për të pandehurit e tjerë, bledare saj petani, gentian nezaj, isuf Tanuzi, altin skëndaj, që akuzohen se kanë dërhyrë për koruptimin e gjyshtares për mes vlerave monetare, është kërkuar dënimi me 2 vite heqelirje. Për gazmir nezajnë, organi akuzës i kërkoj gjykatës dënimi me 2 vite 6 muaj burg. Nëse gjykata i gjenfajtor këta persona, do të përfitojnë ullje të dënimit me jetë të tretëm, për shkak se ju është pranuar gjykimi shkurtuar. Prokuroria e posaçme ka dokumentuar një rast të korrupsionit nga kjo gjyqtare në përmjet përgjimeve telefonike dhe atyre ambientale, ku rezulton se bashpunonte me zyrtarët dhe tjer, e tjerë, ndërsa hetimet nisën pas vrasjes së Ekurambillës në Tiranë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.